Jemi këthy në studio, jemi këthy me një falë mysafirë që i kam pritë që nja 2 muaj më orë në studio. Të mirë këta që ka i ka gjithë sonte, po para se ti prezentoj mysafirët që i kam sonte shumë special, shumë bërzamër, shkojmë një story në teren, të bërgati nga ekipa jonë në Kosovë Show, shkojmë të Albina Kelmendi me stinet e arta dhe këthemi me njëherë me mysafirët special. A i dhe në naserin, Shikues të dashur, sot kemi ardhur të takojmë një këngëtare e cila me zërin e saj, kohës së fundit, ka arritur shumë suksese në këndim. Pra është fjala për Albina Kelmendin. Albinën e kam njoftu që do të vi, po si kam tregu ca ora. Ta shohim? A jeni mirë? A jeni lotë si po kalën? Jo. Si të shkojnë punët? Mirë shumë. Ndjen mirë. Mirë se keni ardhur dhe po mbohet si shefi shumë. Albina, ju gjetëm duke punu, po prej punës nuk ka asgjë të keqe. Ku kaloni pjesën më të madhe ditës? E patë edhe vetë që tashmë pjesën, po thuaj se gjithë kohën e kalojmë në ambientet e publikës, e patë edhe ambientet. Pa. Shumë i bukur. Shumë i bukur. Dhe që takë zoni. Faleminderit. Në sa ora zgjohesh zakonisht? Tash ka ndryshu pak sistemi i gjumit, të pas parasysh që me muzikë për momentin nuk është që jam e angazhume me mbrëmjet live, po i përkushtohemi ma shumë publikës, edhe normalisht që orari është i detyrum në ora 8 me fillu, kështu që po zgjohemi tash heret. Po kur je pa obligimet punës? Jo, tash ti punë është gjithçka, po... Edhe ditë edhe djeleve gjohë është asherët, ditë? Shtu në dille, normalisht është weekend, është ditë pushimi, e shfrytëzojmë me flajt ma gjatë. Deri në gjysmë dite. Ndodhë dhe ajo, mas dite. E gjithë familja jeni këngëtar, apo më mirë themi merri me muzikë gjithë? Po. Po kush bën zhurmë më shumë shpe për muzikën? E kom thonë dhe vazhdoj të them që ai që e bën zhurmën për muzikën shpi është dhe që babi, kështu që... Ani mirë shumë, krye familjari. E kritikur matë matë muzikës, kështu që jemi mësu me atë zhurmën e ti. Po, kritikat në muzikë, nga kush i merë më shumë, nga babi, a nga mami? Normalisht nga dytë dhe nga gjitha ta që ma dojnë të mirën, po e thash edhe ma herë që kritiku ma i madhë, ndaj muzikës është babi, po sigurisht edhe mami, mami ma shumë edhe për pjesën tjetër pamjes edhe... Gjitha, si na femna që jemi detajiste. Nëse prindrit tuaj vendosin që një këngë e juaj a mos mu publiku, a e dëgjoni vullnetin e tyre? Zdi që atë them për këtë pjesë, deri tash ka qenë një sistem ndryshe për, themi, për karrierën time, po ka ndodhë që ndështë edhe disa këngë të mira që janë pritë jashtëzakonisht mirë nga publiku, familja më ka kundërshtu, po foli në këtë rast në përgjithësi për familjen, po unë mendoj që se cili e ka atë ndjenjen e veçantë, atë dëshirën e vetë muzikore, kështu që është këgja zërë me qenë gjithë një mendimit, po në fund fundit publiku është taj që vendosë, është një këngë e mira për nuk është. Po, për deri sa jemi këtu, keni pas kohës fundit shumë bashkëpunime. Ka qenë ideja juaj, a e kolegëve më shumë për bashkëpunime me ta? Disa bashkëpunime kanë qenë eftuar edhe para se me fillu pandemija. Thjesht, ajo koha e pandemisë, fillimi në ka ndryshu planet edhe ka ndodhë që ndështa mërënda një kohë shumë të shkurt me u realizu gjitha këto bashkëpunime. Po, normalisht, bashkëpunimet ka nërë si dëshirë e dy anshme, kështu që edhe për atë janë realizu. Edhe një pytje të fundit, Albin rëtë punës, po pak ma. A je kënaqur me projekte që janë lansu, që i keni lansu dheri më tani në Kosovë Show? Mendova që po më pytë më tërsi. Jo, pikrit Kosovë Show, mas jemi veç në emisionin Kosovë Show. Normalisht, unë kemi pas edhe biseda
private, kur po, kemi qenë edhe jo para kamerave. Ama për publikun e kisha tash. Por për publikun, normalisht që jam shumë e knaqshme për bashkëpunimin bashkë me juve, me shpëtimin, cilin e përshëndeset se nuk është këto. Normalisht jam shumë e knaqshme me punën edhe për kushtimin që keni, po mendoj edhe për këtë pjesën, gjirimet e vitit 3. Na vazhdo me bashkëpunime prap, kështu që jemi në kontakt vazhdushëm me gjitha këto. Po, tani ma thuj, ku e pinë kafe në zakonisht Albina, ose se dojmë e pika një kafe bashkë, edhe ta zhvillojmë pjesën tjetër të bisedës që kemi ta manë për neve femnave. Normalisht. Tash më prej që jam në publiko, po thuaj se është ndodhë rallë me dalë me pi kafe njashtë, sepse gjitha kushtet i kemi këtu, gjitha shërbimet. A, super. Kështu që kom su edhe kafe me qitë. Dëmë da i po kafe të sot Albina, do të thëtë. Kafe t'i keni prej meje, kështu që veç mundem e me vazhdo. Hajde se doj me shku bashkë dhe me pa, qëfar kafe po na bën Albina sot. Albin, tani do të vazhdojmë bisedën personalisht për ju, për dukjen tuaj, për stilin e veshje, stilin e flokëve, e kështu në radhë. Pse flokë të shkurta? Se di, nështë nuk mujnë me ditë... Me qenë se mund pëlqenë, se shumë të shkonë kësë stil, po pikrështë për qatata bona pytjen. Eshtë një dëshirë asështë kështu më brenda ditore e kom vendosë nështë para 6 viteve, me ndryshu pak stilin edhe... Edhe ja paske qëllu. Rasisht ja kom ja qëllu edhe kom vazhdu me majtë këtë stilin e flokve, po që tash i kom rrit pak. Ani bukur edhe kështu mirë, mirë shumë. Por me ndryshu prap. Po, a mirë është me sport? Jo, që kjo është e keqja janë, se normalisht që... Po ndoshta edhe nuk kene... ...nevoj me umarë me sport, po ndoshta që gjithë ditën jo me angazhume me punë... Puna. ...natër me muzikë, kështu që... Ndështë edhe nuk është edhe puna e kohës, po normalisht që mundohem në tardhëmën me gjithë një kohë caktume mja dediku edhe sportit, sepse është pjesë rëndësishme, është mirë për shëndetin spari, pas taj për tjerat. Edhe shëndeti fizik ka rëndësi. Po dieta manë, dieta në shqim? Jo. Nështë tjertë mundër me mendu, po asë dieta, asë diçka... Krejt gatimet e shpis, gatimet e nonës të mështë njësarë. Mirë shumë, ushqimi ma i preferuar masi përmene gatimet?
E kom thonë edhe një herë. Unë e qëndroj te brumi, kështu që. Mi është shumë je. Mami s'po tregoj çka. Je shumë form, masi veç brum po hajshë shumë. Jam form se nuk rrini vend, kështu që super. Jam gjithë kohës në lëvizje, na është edhe çajo është arsyeja po veshja juaj, më shumë elegante apo sportive apo cool as? Dyjat, edhe gjithë shka varet që është rastit. Rahatshme, në varet prej rastit normalisht, pak edhe disponimin ndikon, po në varet prej rastit. Cila stin e vitit përshtatet më shumë në veshjet e juaja? Në është ajo koha e pranverës, që nuk është as shumë ftoft, as shumë nxeht, edhe na kombëtarët pak stinën e dimrit e kemi frikën pak, për arsye që mos me pas ndaj ftohtja diçka. Po, për mu është stina e pranverës, ma e përshtatshmja. Gjithsesi, edhe ma letë mu vesh? Po, normalisht edhe më përshtatët mu si Albin që jam për stilin e veshjes që e kam, se nuk është që kam qep shumë ekstravagant po, në dokë. Po, mu exageru. Po, ma shumë që ndroj tek veshjet e thjeshta. A preferoni më shumë taka, apo raf shkrejt për doke? Në varet, ma e përshtatshme është raf për doke, po normalisht vendi edhe Tokja e ka Tokit normalisht. A jeni ndër të paktat femra në estrad pa ndërhyrje plastike? Ndërhyrje plastike nuk kam përveç ndërhyrjes në hunë që e kom pas për arsye të mia, kështu që tjetër çka nuk është që kam. Albina Durt Lumshin, kafes shumë të mira. Faleminderit prej teje. Faleminderit shumë që ishe me mua artën në stinë të arta. Miru pafshim në storje tjera. Jemi këty për Albines në Kosovë Show. Një personazh, ose dy personazhe që u bërnë të njohur, ishin të njohur, por ishin me të përfolurit e fund vitit 2020. U dashuruan, u martuan, u bën ftyrat më të goditura nga shtypi roz. Çdo çudi gjatë 3 ditë u harroja punë, tash ta dojmë të lumtur. I kam studio, ai ta doçin dhe na sërgashin. Ai. Përshëndetje, çu puçona në kon. A ke dhon bjemin hala jo? E kam shtuar edhe mbjemin asim. Çeli, ja? Ai ta doçi çeli. Mirë, na sërgashi. I njoftër si qeli. Shpije të keni se i keni në shpije, në shpije t'ju i keni morë pije, sigurisht? A mu ma keni qitë qelë. Po qelë, po, se i kri qelë pije. A mu se s'ke pi kur dhuaj. Gëzuar, dhe mirë se në ardhë në Kosovë. Gëzuar, shpëtim. Gëzuar. Publikit dashur për ndryshe, Aida, është këngëtore shumë e mirë, që tu u mërdhi, edhe mas pak ti ka pi pije në salkon në emisionin Kosovë Show. Qështu do ke pi atishit kur pishim në këtu? A më të kipi mas gjerimit? Type lakma isha, ma ka një herë kër është ke Ramazan një nushën. Po? Ha? Veç tash ma mirë kër ka me konë musafir, dishu se po peshe. Knoqesh, knoqesh. Gjena beqa s'pin kërë. A, beqa, ja, pin, po kur t'jena në marketing ose kur t'jena në pa muzat e misionit. Mishtë të në herë? Mishtë të në herë? Shpesoj që kjo studio nuk jo ka mungu për disa ko. A i da t'ka mungu studio dhe njëtë aty? Gjithë u mungan. Gjithë. Qka thu, ku i shekën në torës tjerë, përshamull Beqen, përshamull Hekin, përshamull... Kështu nuk tham, në ajsa në ma gjithë sa rekqyri, kam shumë nostalgjik. I kini pare emocioni, ja? Shumë nostalgjik kam, po. A më shanë nëherë? O, kështu vetë me vetë, ja? Jo. A më nëmë? Jo, korrejsh. Bravo. Kërës nëmë. Me rostë. Me rostë. Me rostë, apenin. Apenin, a? A i një të lumëtër, mas pari. Nësër? A i lumëtër, Mirë, qa më të thona, që me folirim për lëmëtërinë, ako më keqë. Nuk ka sen ma fështirë, publikit dashur, se me po intervist me njështë që i njështë shumë, apo din, ja u din, edhe so ki me plëk i ka nëse s'ka njështë kjo. Këse ka asë një për shumë, po e din që s'ka. Edhe, ku e fillu dashurin për me ndërësën? Kena fillu... Në të i Kosovë shohë, se shumë në kërim. Në 2016, në ora 4 mas dite. Ku e di veni vloni. Prit, une... Keni shku në për tjera intervista. Shumë një që keni shku, duhet me shku. Dhe intervista e fundit, din këtë ko... Deserti, deserti. Po, deserti në Kosovë shohë, të veni. Të veni. Thoj një fjallë këta drejtsis.
ata që bojnë keq ose mirë kthehen në vendin e tyre, kthehen në vendin e vet. Po më intereson mu çysh unë nuk e kum ditë që ju keni mujt me qenë të lidhur me vetin. Çysh ket ka sofistikum në apo më. Fal ti. Ti fal. Ja, çysh ka dal. Mo boj drejt. Ai të ka knuqë tu. Po. Po, ama do me thonë, fillem, kur unë kom fillu me kënu këto, unë faktikisht në asirin e kom pas veç menager. Po, për shtate po thamë ne, po gjatë rrugës, kanë rrugë. Tani, kjo nuk është diçka që na e kena planifiku, se si kur të kishëm planifiku, ta garantoj që nësë kishëm ujtë me kom bashkë. E kjo, e di që kanë dohë pa planifiku. Veç dashnia nuk mënët mu planifiku. Mirë, unë e pajtona me ty, që nuk planifikuot. Por, për me intereson mu, jo dhe kujni, ka u këtu një këtë dëshrumë, në bërë, ka funi i karierës, ka funi i prezidencës. Po, dhe më thoni në konë. Që shumë se këmë ditë? E ki ditë. Kusha, pëse unë e këmë ditë? Po e ki ditë se unë ki vetë 100 herë. Po më thonë, në ki thonë, vlo nuk di. Po të e ki ditë se, dhe më thonë për deri sonë. Për deri sonë ki vetë 100 herë të e ki ditë. Kusha, po që të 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 Kërë së më këllon po? Po së të më thonë po, po për deri sa ti nuk e kështë ditë së më kështë vetë. Jo, më në që unë me të vetë, po ti pa më thonë po, nuk e marë. O, a e dhe qysh, unë me nëjë që... Se me ty kam punë ka puni. Mësë fëllë. Ty kam punë ka puni, se ti të shumë të regu. Unë me nëjë që ketë njerëz ja u ka marë me nja, po kërë kërë sukoni sigurët, apo kupten? Ja u ka marë ketë sigurët. A di q dashnia dhe fukaralloki nuk më shefën. Po, shefën. Sa do që më shefën është ti, dhe më thonë, më nosh më shiti posën, e më nosh tani mi fshefë po, kusë të qky me së mënesh. Dhe më thonë, njështë dhe dashurumë, dhe më nuk mujnë më shefë dashni. Po, për mi e kini më shefë, dhe më thonë, unë të shkë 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 Se me pa ditë, me pa ditë, pa ja u bo për hajsh që tu, këtë për punë nuk e kësha lau. Pa në do vonë së është kërë, në ko vonë kërë. Ti, mota ime e dashur, që është lau të tanë nuk i të regalë që e danë nësër gashin vizë qelin, për shumë. Pa, që është mi të regu o vlau, në hitë s'kom pas nevoj hitë sen me folë, unë jam vrejtë. A të shërru më të më thonë ti? Po jam vrejtë o vlau. A të unë e budonë, pra, që s'pas në vrejtë? Që është jenë mërë motën në hujtë parë me kërku të dojnë rëndë, më spojtë e baba, të vlau tjetër këtu. Të onë përshamë, një mesajë ma që, a pajtuash, ose asë pajtuash. Së konë problemi malë a pajtuash t'ja ju, ade. Ka hesë puna. Ka hesë puna, problemi u konë t'ja më pajtu, për ty, si vlau, së konë fërë të rëndësyshme. Okej. Po t'ju në menej që qëta shti t'je pajtu me ato. Po ja, po, të t'ja së përë shumë. A ju pengoj të një zhurma? A i të ka pengu të një zhurma me djale? Faktikisht, diqysh unë nuk jam mësu shumë me u përfull në për media. Zakonisht, mas shumë të që kanë shkru, kanë shumë për Nike Kong ose diqka. Nuk kom hi, se kom njës karirën me skandale, asë kur njëtë s'kisha pas qef me përfundu karira e me skandale. Edhe e kom përjetu pak... Pak rënë, moj me thonë, se definitivisht për me konë fëtyrë publike, dush me konë shumë i fort emocionalisht edhe psikologikisht. Edhe e kom përjetu pak rënë me kalzu drej, do me thonë, ka njëherë thëjsha, pse une nuk vëqona me dollë një dit, me thira Aiden, edhe me pi kafe vëq me Aiden, i thonë, shumë be poshtër të këke, s'pas në një uft, a bedin, do me thonë... Nuk e kjo të zbeten? Po, prej komenteve të njerëzve edhe... Po, rëndësi ka për mu që unë falimderit Zotit jam shumë e lumëtur, familjen tem gjithmonë e kom bo krenar edhe kom e vazhdu mi bo krenar, asë njëherë mësë mi amare ftyren, edhe, së po di që ka me thonë ma shumë, ata që dojnë me vazhdu me full, e kanë... Okej, një pitë të pak ma direkte, që ka povët bukur të në seri? Qka bërës bukur? Më sukesh. Më sukesh, se jam të pisë rëzit. Qka bërës bukur dhe në seri? Qështë ki fatë në seri? Kështu si moshkull që mund më këmë burrit? Jo, adi qysh. Fillimisht, kur na ja kena njësë me punu... Shkenë djetë e para? Jo, kur na kena njësë me punu, dhe me thonë, nuk e di a ka posë najherë naj njëri në botë që unë ka kuptu për gjithë shka edhe tjeshtë unë ka një mu me realizu një andër dhe një dëshirë temën, po kjo nuk ka të bëj me kitë sen sa
Unë ka pëlqyr thjeshtësia e ti edhe ma e rëndësishmja për mu është që gjithmonë njëtë ja kom vënu vetës si kusht që unë kur të gjoj një djallë, a i duhet me besu shumë në Zotë. Edhe dyqysh nështë au kanë që kjo pjesa që kur kena full për fe, jëmë knatë shumë. Edhe shëf që i tjërë të besan shumë. Rebu dhe, po të ashtë të më të kalëzëj se në që anë e i kom menu për vetin, a i herë një pos moshkull jam ideala. Me besu të pasër në Zotë. Po. Rebu dhe parë. Në ngëmë, a i nuk, unë e mene që nuk shëndërën asë problemi asotë. Dhe mon këtë pytje nuk kam më dhëmë përgjigje, se që dashurohet njëri, dhe më thëmë... Ska shpjegim shumë. Qysh më të kalëzu që dashurohet? Diska të të marën që, okej, që kjo është personi. Aja, kimia e njejt, është njërkuptimi, në thjeshtë, dhe më thëmë se që ndojtë me mëjtë leksione që është dashurohet. Po, se janë tonë dashurohet, Shurnica, po. Po, dhe se është një pytje... Idiot. Po, ama mi bëhet Aida, Aida bëhet mirë. Si më ka pëlqyer diçka se kanë shumë ofër, më ka pëlqyer diçka e mirë. Po, nuk dimi kallzu që jam dashuru, po thjesht kallzova diçka që jam ka pëlqyer, domethënë prej teje. Pastaj, ndaj saj, unë edhe i bukur edhe. Po, sigurisht, ja. Me pas pas lëk, nuk e kisha dorë ashtu. Me pas pas lëk. Po. Ju vish për krohën nuk rrejeni në shtëpi. Domethënë se këta pikë. Jo, po rrejeni. Sa e mirë, këtë. Shumë bukur. Cili është ma gjelos, Darshin, bash këtë pyti për juve, kërsi kësha menu? Po përqenë se pyti e rati. Interesante. Jënë do më përqenë. Cili gjelozana, sara ma shumë? Po, unë nuk kam nevoj me gjelozu. Se? Po, se di. Qa me gjelozu kërë e kini njërën shpe. Edhe kërë, na ina 24-7 jenë bashkë. Okej, në dytë artista. Kje gjelozën ma shumë. Po, kje gjelozën ma shumë. Se gjelozën ma shumë. Po, po, për gjelozën njëva qështu? Jo, po, po. Edhe nuk kem nevoj me gjelëzu, të kem rëmta se nuk kem adolescent. Sigurisht. Na e kem një punë përbashk. Une edhe Aida, punojmë për Aida Doqin. Okej. Unë që martu me Aida Doqin. Aida Doqin është një personaj, një figur që na punojmë dytë për te. Edhe tash na mi hi, e më dytë ftyra publike dhe mja nisë me gjelëzu për shkrime, komente, mesazha, e është punë e kota. E kota. Cili pot nervoz ma shumë? Në si zakonisht unë jem shumë tipi qetë, edhe nuk më bjen aher rrallë ose heq. Amo, i ka një 3 minuta. Kur i ka shta 3? I ka shta... Mas dite... Në mëngjes nuk bëna nërvëz, në mëngjes që ona gjithë të kesh. Qysh dush, hajde presh ma gjumë, në të kesh. Kur res nuk që ona në mëngjes nërvëz, kështë nërvëz më i më kopë për cikrime më kopë. Më hinaj... Në detalët vogla. Për cikrime bëna nërvëz, dhe tani 3 minuta. Pështove 3 minuta. Pështove. Po në kesh. Jënë të kesh 3 minuta, adin e lorej vetën ka një shpesh pratë. A, dhe kam punë të shpisë, tash Aida? Po, aje gru e shpisë, tash të që gatun, lanë... Si kur krejt gratë tjera, do me thonë derin pite. I qëtë? Po. Qinën pite qëtë më të mirë? Ja, të më spanarë, të më pëlqenë ti, për shumë edhe qatë. A, dhe me thonë që në i hatë të pite? Po, pite, po, të kalëzu për shije në vlo. Qëfar, qësh i Amo, mësë që zotë i në herë me homër fli. He? He? Mësë që zotë. Një si bukë të gajtë. Se rasesh, me bo më të thyrë, në herë me thonë, hajde se kem fli. Hajde se kem fli. Të si okon e keqë, i ka pjekë shumë. Të pështi okon e kam qukit. Qërë nga mi ju. O, si aku marë durën alash për retit o vlo, ka dalë. E pështë që ka fajsh për retit? Po, se për fli i ka dë kërifekt të pak ma, që dëshme Po ne nuk i di po dimi hongër. Po dosh me dimi. Nuk dimi po pitën. Po ne nuk dimi po pitën, po me hongër di. Po se ka blesh për retin. Amo, qaj shpërreti dhe një avkoj noti flia. Nuk i bëndë. Jënë të shpërreta për rima që bashkë në flia. Shumë i djetë shpërreta. Qështë dur, peta e trasha qështë? Jo, nuk kom dit me shu shpërretin mi. Unë e di më të kaldu, jo. E ka shumë i shpërsh. Kur nuk mujna me dit, a kom peta e hola e trash. Aaaa! Sigur që ta me angre. Shka dhe me vërë. Për flinja më zga përmorë me e në angre. A, pite po. Ti shko në e balot, flinja e kesh shkrit një. Kesh knatë. Nash me balot, te vajtu të e që një. Ka dalë. Pako me di. Bravo! Vosë filozofi flinja, është të pite që se ka pjenë një. O ja, mene që ndërë problemi dikun tjetë. Ku? Që flinja t'jen ma të zërshme mi qitë. Pse? Pa, jen ma të zërshme se është
Një ran, pjeke, një ran, pjeke. Po, procedurë që është, nuk është rame. Po, është procedurë. Ose letë. Mene që kje ka bo me qëllim për më smeqit fli, mo. Më smeqit mo. Pa, më smithon më bërë një fli, e ka sëllës vetë me qëllim, ka thonë hanë. Fli jam potpori i bjerë, kësin muzik i bjerë potpori më. Së potpori. Së potpori e katë, o të monër dhe potpori. Po me lejës të pësan tani. Po me lejës, po s'pa lejës. Nuk lejës. Nuk lejës. Shikoni i publikit dashur, ju keni shumë më i parazgjuar, po këta janë na seri është djali mirë, vllai i dashur, vajza mirë. Jo, po s'është. Unë me këta, val, ta përfundoj, kam drejt. Unë me këta dy, shpesh kam mos pajtime, po kur vjen funi prap, jemi kështu thojmë mirë, pajtohemi. Na mujna me pos mos pajtime rreth punës, rreth profesionit, punëve profesionale që bëj. Mujna me pos mos pajtime, s'është natyrshme. Ama për ndryshe... Nasër, qësh është tashti me pas gru një fëtyrë publike dhe qësh është me pas një burë që ka fëtyrën publike? Êshtë... Nuk e di... Në shtaj ramësu për fillimit, nuk është edhe letë. Sigurisht? Nuk është edhe letë se... Kjallësim bën... Na jem shamë të hinë koncert, fëllë dikosh. Unë aty... Nuk jem me gru, unë jam aty me Aida Doqin që punojmë. Jemi një kolegët e këmë një punojmë. Edhe me fëll Ja vënej veshin, edhe. Po, si do qoftë... Kalohet kjo? Kalohet, nuk është keq, nuk është keq. Nuk është keq? Nuk është edhe mirë, edhe keq, s'po dish më thonë, kanion është keq. O rrugë që e keni zgjedhë vetë. Po, është rrugë, nuk është që e keni zgjedhë vetë, se nuk është që e në arome flajtë dhe në qutë në isë, më thonë, po du më bo aktor, më thonë, ti qa për du më bo konktora. Po, kuptonë, Pika e parë, dhe me thonë, është shumë mirë kër edhe burrin e ki, dhe me thonë, artist, se të kuptën në shta ma shumë, po ka një anë për të kalëzit fillimet kër ja kom njësën e me këto, edhe ishke puna që u doshtë me majtë në shta pak të më sheft, shkaku që... Po, apo kuptën? Ne e këna majtë më sheft ishim vetën, se kitë në pa ishim vëlloj. Po, dhe për nëse... Kërëhet, të rullon në pa ishim në mërishme nga... Kërë kanë puna që unë se kumë pranu që jëmë bashkë Nasirin, e kumë pas pak shtirë, se ka pas femna që vishin, aty në më provokojshin ashtë edhe me qëllim, me po reagimin të me sene, a mos të ashtë ju thëmë aty në se... Okej, Ati bashkë për të më bethonë burit për të më të fustë, ashtë pas për mëjë, që është mjavo. Zakonisht dhe qysh, për asë një moment kur asë njëherë një jetë, a i dhe do që nuk ka bo skena në publik, ose apo kuptën. Po, dhe pa mërësisht, po, s'po di, s'po më kujtojtë, edhe nëse më ka ardhë, kur njëtë nuk e kushtë e, apo kuptën. Nuk është që e më të fëmë shpesh, në adinsh. Po, në menzë nuk e praktikoni Ta është jenë ato, se ekipo dhe dohonin me pitinza. Po, bashkë të takona? Êshtë një fanë ndjenje se ikë mas shpi, se pinë... Së është e ndjenje? Unë e publikit do është shkova një koncert në Norvegji me këta dy. A, e thuj që se ke ditë pra që jena, që si jena bashkë. Po të bëjë bëjë në zëtë, unë bashkë, këmë qinë fizikisht. Ja, atërë, atërë. Po kështu bashkë, së keri, unë së kom ditë, së unë e thash vëllim. Ja, atërë, së ke ditë, së ke ditë. Kona seri, më hupi. Kënë telefon ku i jenë dhe unë vizë vetë. Ku më Nasiri? Jo, o Nasiri aty, jo së këtu. Ku drejtë që më Nasiri? Dhe me sepsion, ku më Nasiri? Thanë më dhomë, thënë më dhomë sështë. Ma hupën të upin. Ku kje moqe e kërte, ishtu këthema ma hupi. Ma hupi publik! Ma hupi publik. Bravo. Jemë këni knoqë. Më këni kallë, ju dy. Kush në pas kallë, si ju dy, që shtu mësme morë vesh kursan, bravo i kuf, këni aktru mje pra mje. E në kuptimin kështu me rujt atë farë, lidhën e juj edhe sekretin e juj. Aid? Po. Në koncert, a ki burë, a menager? Po të thash mërë që në koncert... Prit mërë ti, po më ndimin e qika se vëllo! Më s'fall ti. Më s'fall ti. Më s'fuzoj me kur. A të thash me që në koncert, unë ko menager? Prit mërë të avesir, a ki burë, a menager? Po këshurët ashtë... Normal që kam... Mas pari burë, tani menager, po... është shumë mirë që kjo për një me e kuptën qitë pjesë, apo kuptën, se zakonisht në koncert ka plët njerë që nështë a jenë edhe të pitë edhe folin qka nuk duhet, edhe në momentin që kjo nuk më kuptën, onë e normal që e kisha pas shumë problem, se nështë a ishdosht, apo kuptën, mos me vazhdu në profesionin tem, po... A i një mirë, jo. Gjatë, lidhësaj një konë, a kone e konë që e ke kushtu në sirit? Asni herë, jo, kërë.
Jo, sës, ato janë ketë janë këse dvujtshme. Ketë janë dvujtshme, apo kuptan, ato asë një anë pritinësën për këtë mu. Unë nuk jem fërti romantik, adin unë jem shumë bardhëzhe, dyqysh, po, jo, adin nuk jem fërti kësi tipi. Më po se te mend edhe kështu po aden as me mostra me kështu i turk po aden serial e sopës që mos tipi domethën edhe për ditëlindjen herë më bëni surprizë domethën shumë i na keq se nuk kem tipi surprizave edhe më kushtu kong fa jo është bravo pa lidhje keni moment tani më ndej pa kërë më dalë të filmi pak më vonë të filmi kërë më dalë u arrestova më ndej kur Para sove këndodhjaja që najtën 24 ora, sa najtën në qendrën e parabërdimit? Jo, në studisa. Ti si këtu, a? Okej. E, u arrestove. Baj, s'kesha do është me hikë si që ti ma abeti se është periuda me poshtër jetës ta, ma dhe. Se? Po është se ti me im njerëz. Po. S'kena po kur gjithë të palezshme. Po. I na do shuruj në martë të që këtë kjeqë. Po, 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 Quhen media të bastardume, adin, të bastardume, pa shkollë, pa dignitet, pa moral, pa kur gjë. Po të thamë që s'kësha dosh me i kësaj pjesës. Je, për himpak, për himpak, jo, për himpak se, për dashuri, nështë ose për gru, ose këhymana me dion, për shumë. Jo, më rëvdoja, je keshë informum t'i për atë rrë. Se? Se në asë nuk pim hi për dashuri. Po jo, për dashurin kuptimin që u nisë aty. Me marrë momenti për gruën e... Unë e di ku e mbroj gruën, gruën e mbroj në shpejë, në rrugë. Okej. Pas në media. Ate, i kam dhe parimet mija. A ma aja është... Qëllë ka prej, qëllë ka lëndu në asë? Po qysh... Si në... Që do bëkje tu dhe jenë njeri medjave dhe në komplet për tasë sharej, për t'ju dhe për publiku, apo kuptar? Po, për publiku, se unë mu edhe me Do me thonë, u letë qa me ndodhë nëjë skandal, ose me ndodhë nëjë mrekulli, ose di qka dimi me shkru. Mu shvendosë dhe me mija. Po, në qatë kofi të i Robin Krasni që u bo kampion botë. Po, prapa di hova. U gëzova, thash, edhe që fitoj u gëzova, se e kam edhe shumë shok edhe është kampion. Edhe është shqiptarë, në këtë bërë shqiptarë, edhe. Thash, hë, që ta është u bo mija, thash, ka me shkru për të në harrojnë mu. Dhe me thonë, në konë momenti se nuk u konë, unë si ditën e parë si kanë shkru edhe shkova në aty pëse për shkru një për mua. E këna zhjetë që të rrugë, deshtes, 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 je ftyrë publike, mirë, kesh kanë me shkru. E ka risku në vetë. Kur të bojnë anaj projekt, shkrujnë mediat për na vje mirë. Po. A u qashtë të po? Po, normal. Edhe u martë unë për letë shkrujnë. Po. Po për që jesin titu i të këqe, për letë shkrujnë se ato qatë punë e kanë, adin? Po. A mo, qashtë bastardume. Gazeta në fjallë që përfulli, pediti për kam përfulli. Po, kërë shku në ekspres. Po, në ekspres, pikrish në ekspres. O konë ora dikun 11 e gjysë i natës. Ndështë të ma unë. Në 7-12 e gjysë, qashtu di shka o konë. Edhe në ekspres ku im shku nuk u konë hera, por që im shku, se i na shku në emisione. Po, kjarë. Unë posë raporte shumë të mira me Berotin. Okej. Edhe qëtu me taku Berotin, unë e folje sikur me ty. Së s'ka mas Berat Bozhala, qof njeri mirë, qof njeri kesë për më interesëm, për unë e për t'kallëzaj qysh është mendimi jam. Sa është një shqibele keqe, qëtu një shqibele vogël, nuk o faj Berat Bozhala. Po, sikur është e jo. Nuk o Berat Bozhala, se Berat Bozhala nuk o këndërmeje kur gjemi thonë hinë shkruj qështë. Se nuk o një Beroti që ashtë fell mu për mi thonë gazetarve hinë shkruj qështë qështë. O konë lojmi E këshin shkru, ja kjo është vojza e Nasër Qelit 18 vjeqare. Komentet, 5.000 komente. Ja bofsha, ja këthejfsha, ja këtët. Këtë komentet ma të patë poshtrat mëndshme, për një thmi 11 vjeqare. Edhe shkete shpia që i ka konë. Nuk shkejnë shkull, shkëri komentet, ato, këto. Ditën e parë ka shkru, nuk ka shkru vish njerë. Edhe hajtë. Që të në tjera loj me shkëjkjet e mas. 11 e gjysë natës ësë, 12 nuk e di, e kanë qitë lojme në tjetër. Njëtin lajmë, vish ripost, të bam. Edhe, është, që vetje prendë, dhe vetje e din qëka është në djenja, ata letë mësullë mujë mu mediatisht ose a idë. Ama jo me trekë... Jo në thmi, vlo 11 vjetë thmija. Dhe përdoj, jenë du thmija? Edhe jenë shku të ekspresi. Nuk jenë shku asmi rej. Asmi kërst Se me vazhdo është me rej, e kësha hek rrypjen e kësha rej rranë si thmin. Aden? Në më thonë, si ke kërznu, si ke prej këzikisht. Në kërën të ashtë që pëtë thëmën, nuk pëtë arraj asë një fjollë, se asë nuk tutna ty, asë ekspresi. Asë kur këtë njëri, gjallë si tutna. Në vazhdo është me rej, kësha rej rrypë si qatë.
im shku, i kom shoh. Mhm. Thonë, a jene normal. Mhm. Kom fërën me kultura, di kom shoh. As të kërkan se kom prejk me gjesht qështu, as nuk e kom thuj derën, dera u konë qelë. Dhe raporti policisë që më kanë lajmru, se unë e pa isha aty media që nga se qeli, ka thuj derën, i ka bu aty, unë i pa isha lojme, thisha që bërë farë budolje. Kër të këmë thërën policia, ta ki thuj derën, për të këmë që lëmë bërë. Edhe në gjykate, pra në raportin e policisë, dëshmojnë edhe policia që nuk o derë thujme, nuk e këmë prej ka s'ni njëre me dorë, thjesht, i këmë shohë për qysh më smisho. A ki po gabim që ke shku për shku? Ku këmë po gabim? Që ke shku atë në orë dvona për shku? Qysh më re gabim? A ki po gabim që ke shku? Jo, dhe apet shkoj. Pse? Po qysh më re pse ata? Po ka rrug ligjore, asë, thashti ti e atë. Ej, nga vishë ligjore. O shpetim tash, nga vishë ligjore. Qofse une, plet, qofse une bëj një gabim që to, u gjikota që e zhjë këtë problem. O shpetim tash, nga vishë ligjore. Tasht, me pritën në rrugën ligjore, me shku mi bo një padi atyne, shkëm 5-6 vjetë derit ju shkëm padia. Po, 5-6 vjetë mos me shku në shkull qika e nasë. Ti kitë mi e vlatë. Absolut pa e të nga me ty. Po ti qika thët shkaj në shkull. Unë tashtë të në kopi qikën për flekëve me shku në shkull, dhe shpetim. Shere dhe gazetarëve të bastardum dhe plerav. A për këpëtën, kjo asë nuk është profesionalizm, asë shqiptarë vlatë dhe me konë mos me vlatë këtë sanë. Vesë në prapë mendoj që nuk dhe të me shku qashtu. Që është menën tja, shpetim? Mas me shku e bëllë pati. A ki thmi, shpetim, shpetim, a ki qika, po i ki qika, se ti një si plumba, ti rrugë zote. Vesh në Facebook temin. Po, e di, i ku përsi, e di që nga këna përsi. Nalëve vesh në të rëtlutna, vesh në Facebook temin me hirën me shkru keq për thmi të tu diqka. O, sigurisht, është të ronë. Ti qka ki më mbomu? është të ronë, E për që është më thutë se e shku atje? Po, ven punë, nështë ta ke mujtë formë atjera me... Po, ta është i ven punë, allo, ti që është ven punë edhe në... Nështë ta ke mujtë, nështë ta ke mujtë formë atjera, në rrugë me gjithë, pak ma... Nga për ta thamë publikisht... Jo me të morë si kërsnim ata, jo me të morë si... Sërë ndaj media, se ti artist vetë, ti njerë medialve... Nuk jem shku, mi kërsnu. Po... Asë nuk jem shku, mi re. E kjartë? Apo kuptën? Po... Jem shku, mi thonë, më zgabë me qitë matë që t'lajme, e, bodolli, këmë thonë. Edhe i këmë sho. Okej. Kur peshoj, jo e ka thuj, dejrën njoj, për të 100 lojme, thesh, ajtë se për rajnë që shtu dhe, që shë kanë zakon, atë, kush klub polici më arrestu. A i rapi shmën, kush kohë polici më ndëj? Kush mi rapi shmën? Ti? Kur hinë e mërë? Jo, nuk i kom rapi shmën, pëse mi rapi shmën? Kur arrestu? Se une asë nuk ju më konë i pit, asë nuk pi, asë kush kom qenë i pit, kur i më shku atë. E pëse mi rapi shmën? E kom bëmë e vidjet plot. Po ne i më shku vesh, vetim se i më shku në derë 100 herë. Ata thjesht unë kam prej më besë. Ata thjesht pa besë, o vlo. Pse të pa besë nësër? Po pse shpetim, se jim shku aty, kom pini pije me ta aty, i kom sho ata që e kam bolojmin, jo ata personat. Personin që ka shku dhe bërë në këshojt. Unë e kom sho personin që e ka bolojmin, se unë i kom vetë ata dy, e këni shkru ju, unë kanë thonë ju. Edhe i kom sho ato që e ka shkru, i kom thonë cilë e ka shkru, unë kanë thonë ty i bënë në këdi. Do me thonë ty s'ki, kështë me berotin këtë rast. Po jo bre vlopë se me posë me berotin, berotin që ka shkru. As me ekspresin si kompani. Po jo bre vlopë se me posë në me ekspresin si kompani. Po në me ekspresin kom posë raportet mira. Kina bashkë pënu bashkë, edhim Berat Buzhole, se nështë e një që të fjallë. Adim, që akë me posë me Berat Buzhole? Berat Buzhole asë nuk ma një muqikar, asë nuk edhim sovjetiko, asë nuk thëtë bënë qëtë lajmë. Mos nga bo me shkru mu. Kena pika një pije qëtu, kena pi cigare. Kishin me pa cigare, e këm lënë cigaret e mija, dhe këm thonë atë mirdjenve, unë falë një, së nështë e këm rënu me fjollë si ju s'keni fajtë. Edhe jena përshëndet, që shumë mas mirë. Po vështë, deklaratat tjera thuhet ndryshen, deklaratat thuhet ndryshen që... Cëllin deklaratat? Deklaratat e akterve që inkon aty. Në raportin e policisë, që ka pos, i konë një armatast, i ki bo solm, këtë shumë dhe tjera. O, pasha zëtën, asë nuk ju më konë një armatast. Okej. Asë nuk ju më doshtë një rëj. Asë nuk ju këmë solmu asë një njëri gjallë atë. Okej. Se po të thamë, me konë... Që e ke bo? Që e këmë bo, po në nuk... Fu, pu? Po e, unë e nuk... Për asë një sen njëtë në temë nuk ju më pishmën që e këmë bo. Për asë edhe një veprim matë vogli njëtë. Që e këmë bo me vidjet pëllot. Qoftë mira po keqë, edhe nuk i bi pishmën. Kjo mëne, dhe kjo është zjedhja e mëde. Unë bëllë kjo, kapitull, media duhet me popunë e tërë, familja nuk duhet më prejkë, është mese qartë kjo. Jo, jo, unë për veti nuk thamë se bëni. Ushtë parim, jo, ushtë parim, jo vishte jote, për kërkujna. Dhe më thonë, nuk imi nevoj me prejkë me familje, në që se bëni gabim, që ku anjeri. Jo, mëre, nuk ti ke asë ty asë ati asë atina. U kry, këthemi të filmi. Zori, një ka pas sukses.
Zorin e... Aji, që ka një projekt dhe të bëjnë në një muhabet? Në faqët në një muhabet. Zorin ishi ka thuj këtë rekordet e... Po, e filmave, aksion... Po, aksion, shqepet, shtu... U kryjë Zorin e. U kryjë Zorin ishi. Dyshë e ka njësë. E vëzme një fazë, asë një krymë, asë një pa krymë. Asë pa krymë. Asë pesh. Kom gjeru herën e fundit, ka qenë para viti 3, viti 2019. Hinëm, edhe thashajtë si gjerujmë ka marë si prilli që atëre i lam gjerimet, hinëm pandemi, edhe ngellim të. Edhe tash kanë shku shumë gjerimet dëmë, se tash të aktorët nuk jenë qysh kanë qenë para një vjetë. Kanë ndryshu. Ndryshojnë. Kanë ndryshu në fizionim, i dikush e ka posë mjekra në shkurt, e ka prej, dikush flëk. Edhe tash për pres, më nëzej pa kohë edhe kine me janis filmit. Do më thonë filmi dyshi po vjenë, zori. Po, po, po. A pas tish kur mune me po premjerën? Valoj nuk e di shpetin. Me ditë, pra vetë jo këtë arjirë. Afërsisht? Pra afërsisht nuk më i më të adhonë asë një dotë sakë, se për është puna e budgetit që ka ngellë filmi, është ka ngellë vitëse vetë budgetit. Ta rrë dhe punë shumë, së të ashtë i vjetë, o martove, edhe... Nuk është që i margju, që i martove. I margju. Se në, gra posë një dorësim të letë. Po të më të vetë kështu të në martesa, atë ka ble tesha kësit 2000 dollam, kësit s'keni ble, a? Po, pa që shjo krejt ato. Ajda, ajde, vesht një këtu? Jo, nuk i kam, edhe si kam ble, po nuk është që e kom pas shumë qef që atë pjesë, apo kuptan. Dyqush familjen ta me kam shumë pik dopte dhe... Në blejeva ty në vëllam, në dimija, në i talam. S'kom pas qef, edhe hish mështi shkon pandemija, nuk isha pas qef në jarë me bo dosëm kështu të modhe, për arsye që për asë një moment nuk më i me imaginu, dhe me thonë të dollu në nuse pëj shpis tam, me vello, të përshëndet me nonën, me babën tam. Moment të da. Dyqush filma turk, për mdo këtë apëtim. Edhe nështë ta më karo shumë ndosma të knu edhe të pot shumë dosma... Jo, a dy qysh... I lua për tyne. Edhe në shikë shavesh. Asi jo. Ja, shikë shavesh të fustona. Jo, dimje e lek nashta na i herë, kur të bodë na i dosma, na i sa në familje, nashta në një besë. Besë si kështë në e të një. Dalomi rrimirë. Dalomi besaj rrimirë. Besë është dalomi rrimirë. Kaftone që i thojnë dëtohu ta që lëtojnë. Sezonat ka mungu, i martu për vete balë, ku ta njim për tjertë, si vjetë. Po, vëllojnë shpëtimet ka lëzut drejtë, ta shqyqy që kanë duhet për krejtë, apo kuptuar nuk jam veqën me me të shpia. Nëse des në atë kuptimin, jo shqyqyr, po shqyqyr që s'kanë duhet veqë për mu, e kanë duhet për krejtë. Ose krejt me posbunë ose hirë. Të shamet, do me thamë, pa punë veqën, adi një shkonë shqetsuse. Po ma si, në këtë botë, në shqikjo situatë, u konë dyqysh pa të lushme. Po, problemi, neve nga gjishorë një notë, ti me posë beqa dosë, ma nga mos për posë. Po, ju me se basë, po. Adi, po, ma si beqa s'po ko si vjetë, Asë nga ma si shkepë, se kemë. Problemi u konë që jena mësu të nkuon me konë aktiv, apo kuptan, nëse s'kena posë një ditë dosë ose mramje, kom pas më shku në studio, kom pas obligime tjera, kong, projekte, sene, dhe dyqysh, më karo, ka gja shumë me pushu, edhe jam lodhë dyqysh me qitë përgjit shmërin, apo kuptan, po. Sistem tjetës, me që të mëndu e pas pasardhës. Pasardhës? Po që ju s'kina menu? Kur menu të? A, kur ti që zoti. A keni punu në këtë rejtë, se me menu ka lajo? Puna s'nollet kërë. Kërë i nuk nollet? Qëre? Keni menu të më thonë, jeni në fazën ku të një më pokatë për fëmijë, ku? Aja nuk është në dorën tonë. Sigurisht. Aja nuk është në dorën tonë. Ku ti që një një Allah, na jemi, gatshme i pranusi. Plinja të të buqit, rani aty me dole mirë peta, të vek, ka dalë dalë. Kësmet për zotit. Më thonë po, ka dalë dalë. Për që shë jëmëre? Bravo. Do e prokitje në njëre. Do e prokitje në njëre. Se më s'me këmë për po. Se më s'me po. Dy për njëherë për një buqit. Edhe jë dy. Kam qef me post një thmi shemët që dim me kënu. Një thmi që dim me kënu? Po, se na më fishin të njëm shumë fishin ma. Dhe unë i kam Po, e kini mizë matrisi vetë. Po, ka me ndojë që pari. Shush më redhjë, 3.000 gjallori ka matë vogëllë sënë. 3.000 gjallori ka matë vogëllë sënë. Ata të rejnë ty. Ata të rejnë ty. Ti e rejnë ata faktikë është. Adi sa këlla blakë jemi edhe asë njës dhime kënu. Asë njo? Hiq asë njo. Gasht? Gasht. E na të kina mi bëth minë. E një kënojnë misë tu, dësht. Po tash të ngëm. Na kina me bëth minë, si të një të kojtë, si të konë, si na, e dim tjetërin, direk. Tjetërin, fillë, dhe të bënë me... Dhe të konë të mirën. Dhe të konë të mirën. Lutemi që këtë qiftë, normalisht,
dhe çdo çift tjetër në botë këtë fëmijë dhe pa zonë së lësh kur kanë pa fëmijë atë na është sigurisht më e mirë se mund të më ndodhni krimi. Sigurisht. Ai tash ka mundë mundi me kënu. Unë mbas pali nuk kam nevojë më falëndrua se jeni në shtëpinë juaj. Dhe qysh një nga jo pëndum ju me thonë falëndeshin e ardhë, ju e një shpirë një ju që më një marrë sa herë doni dhe sa herë të keni mundësi. Po vim në jesër atë. Nevoj hajtë në jesër atë, të geni rrim që shdo. Aida, të ka morë mollin me kënojnë? Valajnë po. Po, po t'ha zëjtë rajtë. A po për që e që po kënojnë, për shamë në Kosovë Show këtu? Thashe dhe Maheret, Merita, Heki, Beqa, Gili, po, po. Dikta. Po më pëlqejnë shumë edhe shumë të talentum edhe shumë mirë që emisioni ju të vazhdimisht ju jap hapësirë talentave të ri edhe... Êshtë obligim, dhe dizina kemë mision këtë vëmë. Po, po, edi, e di, edhe... Po më pëlqejnë shumë edhe Beqa, më pëlqejnë dhe qështë ngjyra e zonit. Ngjyra zonit. Beqës, e ka një ngjyrë pak kaftë. Po, interesant. Si që mberi, jo. Si që mberi, si duke, si naserit. A për lakne kongë me Beqën, për shumë. Okej, po më rëtë. Po që është folë mërë para menageri, thua, okej, pa më vetë mu? Që naser, këto në emision. A bën me këtu një kongë se shpëtimi, po më hajtë, se për ke është Beqa. Mirë, publiki dashur ishim me qiftin e vitit 2019, 20, se kam posë në fund këtë farë martesën, i një kurzu në komune. Po. Edhe ku? Me 8 janar në 2021. Nisini? Po. 8 janar të mënë që të muaj? Po dhe, që ta është i nga kurzu? Ta është të muaj më të për hajë për nga. Palimin dhe rështë, për hajë paq. U të është e gofri. Bravo, i kemë ato humora që ishë në edhim për e në të mirë. Ka më kështë të lëshu në zonë. Kështë të lëshu atë zonin tënë, po më rëndë me që ishë në mishë. Bravo, shkojmë me një kongë të kënduar nga Aida Doqi dhe Beqa. Unë e Naseri për këtëjmë. Të jetës nuk i bën ballë njeri, nuk i bën ballë as unë as ti. Pa fat, ishim në jetë dy udhëtar. Nuk e gjetëm vëllin polar, nuk e gjetëm kepin e shpresës. Pa fat, betëm vetëm dy udhëtar. Pa albumin ton familjar, pa fotografin e martesës. Takuar, në kohë dhe vend të gabuar. Sa u munduam të dy, edhe malet i këshim shty. Nuk të vëfaj, as ty, as vetës. Janë thjesht, gratska të jetës. Nuk i bën ballë njeri, nuk i bën ballë as unë as ti. Pa fat, ishim në jetë dy udhëtar. Nuk e gjetëm vëllin polar, nuk e gjetëm kepin e shpresës. Pa fat, betëm dy udhëtar. Pa albumin ton familjar, pa fotografin e martesës.